Gjykata e Shkodrës vendosi të lërë në burg dy mjekët e spitalit të traumës në Tiranë, Ervin Sulaj dhe Serdi Memini, të akuzuar se morën para për trajtimin e 17 vjeçarit Elmint Dyli, i mbetur i plagosur në përplasjen me armë në Veripoj, ku 4 persona humbën jetën. Në seancën për vlerësimin e masës së sigurisë u zbulua se në pranga është vënë dhe infermierja nga Shkodra, diell mace e cila po ashtu mbeti në qeli. Sipas dosjes hetimore, kjo e fundit është përgjuar në një bisedë telefonike me nënën e 17 vjeçarit, duke i thënë se do t'i çojmë dhurat 500.000 lekë të vjetra doktorit, por pa përmendur emrin se cili prej tyre. Infermieria mace sipas transkriptit e ka mbështetur në atë bisedë, duke i thënë se është mirë t'ia dërgosh dhuratën. Kaq ka mjaftuar që policia kishte familjen Dyli nën përgjim për përplasjen me armë, të kërkojë arrestimin e dy mjekëve të traumës dhe infermierën në Shkodrës. Po veprat penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Mjeku Ervin Sulaj, i cili ishte në sallë, mohoi akuzën për marrë rishfeti, duke deklaruar se ai dhe kolegu i tij janë marrë vetëm me operacionin e Elmint Dylit. Ndërsa masa për mjekun kirurg Serdi Memini u zhvillua në mungesë pasi ai ndodhi i shtruar në spitalin e traumës në Tiranë pas problemeve shëndetësore. Në pranga u vu dhe Fatbar Dyli, babai i 17 vjeçarit, hetimi ndaj të cilit do të vazhdojë në gjendje të lirë me kërkesë të prokurorisë. Ai dyshohet se u dha mjekëve 377.000 lekë dhe 55 euro, të cilat më pas janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë gjykata e Shkodrës rrëzoi kërkesën e prokurorisë së Shkodrës që doset të kalojë spak për hetimet më të mëtejshme.